10 минут. Ora në fundit kur kemi komunikuar me deri në orën 16, të drejtën e votës e kanë shfrytzuar 32.68% e qytetarëve të vendit, prej tyre do të thotë gjithsej 618.000 me të drejtë vote. Paregusit të cilat janë evidentu deri në këtë kohë janë të natyra paksa më të tjera prej asaj që ka kemi pas dhe si të nëndo bëjnë thirrje për jetime. Paregusit të cilat e kanë përcjell procesin e votimit në teren prej orës 7 deri në orën 16 janë tentimet për të përvotim të shumë fesh, do të top tentime për të votuar më tepër se zo njëherë. Me gjithsejt, deri do të orën 14 kemi 86 raste në 14 vend votime. Prin komunat e PS me 36 raste, Lipjani me 30, Prizreni me 9. Votim familjar është raportuar deri në këtë kohë në 3060 raste në nivel të Kosovës. Komunat të cilat janë evidentuar veprim në këto paregusi janë Gjakova me 770 dëndime, Lipjani me 446 dhe Peja me 296. Prej hapjes së dëndëtimeve, vështirësi kanë pasur 510 votues që të gjejnë vetën në listat përfundimtare të votuesve dhe komunat të cilat prinë me këto janë Mitrovica me 145 raste dhe Prishtina me 144. Incidentet më të theksuara, kemi pas një rast eklatant ku është tentu, është vërejt një personi cili ka tentu të asistoj më shumë se një herë. Kjo ka qenë në qendrën e votimit 221B në vend votimin 05D në shkollën Anton Qeta në komunën e Skenderaj, ku banorët e shtëpisë rrushuarve janë asistuar me një tip person për të votuar dhe një gjë e tillë nuk është ndaluar prej komisionerëve. Sikur se e dim, do të thotë një person ka të drejtë vetëm një herë të asistoj. Dhe gjithashtu në qendrën e votimit 2037A në vend votimin 01R në shkollën Svjetlos në komunën e Prizrenit, një person ka votuar në emër të dy vajzave të tij, të cilat janë me aftësi të kufizuara, do të thotë me aftësi fizike. Kemi pas është raportuar gjithsesi për ndërprerje të procesit të votimit, kjo si shkak i diskrepancës midis numrit të fletë votimeve për kryetar komune dhe atyre për kuvent komunal dhe pas këtyre rasteve ka pasur arrestime të komisionerve dhe disa prej rasteve do të thotë kryesisht kanë qenë më të theksuara në Mitrovicë, besoj që për më tutje Alberti do të bëjë një përmbledhje. Pa për kapitullimin e deri tash në qëfar kemi pa gjatë këti procesi gjëror, kemi njësë më ngjesin me munges atë vullab në Deçan, pastaj ka pasur në mesdit për leshin disa komunat me shumit sërbë në të njetë votuzio, ku janë fillë kutit e votime, dhe kemi pa ato tash më shkele që janë shëndru në zakonëshme, si fotografimit e prevotime, votimet me asistencë më shumë se njëherë, ose prani persona pa autorizuar në vendotime, dhe në mbramje kemi në disa parësit dhe dhe që atë natyra ndryshme në atë shfar kemi parë deri në sotë në Kosovë, ku po mungo, nuk po përkuthën në dengën e prevotime cilat janë për kretarët komunal dhe prevotime që janë për kuvenit komunale. Gjdo votuës i jepën dy prevotime, kurse kënë numër nuk po përkuthën tangët dhe ka një intervenim të janës e policis, ku ka edhe shëshime në policit të komisionerve. Kjo është diçka e pazakonshme që është pa deri më tani në procesin zgjedhor dhe ne ju bëjmë fjalë gjithë organet të drejtësisë që të merren me këto raste dhe të hetojnë në mënyrë që mos lejojnë që të dëmtohet procesi i votimit. Ne ju bëjmë fjalë të gjithë votuesve që dalin të shfrytëzojnë të drejtin e tyre të votës, të gjithë komisionerëve që të jenë vigjilent në këto orë të vona në mënyrë që të sigurohet që vullneti i qytetarëve shkon aty për ku është nisur, si dhe partive politike që të përmbahen nga rastet e festave të parafshme pa pasur në shpallje zyrtare të rezultatëve.
Në bazë të këtyre vlerësimeve të para, pra kemi shoqërim të incidentit të reja që janë pa në proces të evaluar zëvore, dhe ne do të bëjmë një ndërsim brenda 72 ore të ashme ku do t'i analizojmë këto raste më me detaje dhe do dalim një raport përfundimtar.